Nis plani amerikan për të rëzuar e Tiranën nga pushteti, mediat greke zbardhin për plasjet e forta të kryeministrit shqiptar. Afrimiteti me presidentin e Turqisë Recep Tayyip Erdogan, pindja ndaj këtij të fundit për të mbyllur shkollat e Gülenit në Shqipëri, sulmet dhe kunjat e vazhdueshme ndaj ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim, të cilin madje e ka krahasuar me sekretarët e Partisë së Punës së Shqipërisë. Apo ignorimi raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit për Shqipërinë, apo akuzat ndaj Bashkimit Evropian. Duket se do të rëzojnë nga fronti i kryeministrit Kryeministrin Edi Rama. Alarmin e ka bërë dje media e njohur greke Kathemerini përmes një editoriali të titulluar Kërcënim i çuditshëm ballkanik i Erdoganit dhe Ramës. Shkak sipas medias helene është afrimi i Ramës me Turqinë dhe Erdogan dhe orientimi i tij nga lindja. Sipas shkrimit në fjalë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës po bashkëpunojnë nga halli me kryeministrin socialist Rama, derisa të gjendet një zvendësues i besueshëm dhe i denjiti. Po ashtu media ka themerini e cilëson Rama një politikan të frustruar, ndërsa gazetari që ka bërë editorialin shkonder atje sa e cilëson kryeministrin shqiptar si satelit të Erdogan, dhe ndërkohë paralajmëron kapitullimin e tij politik.